Në këta mbjerë, se duke se kur erë e ne, këto këtej, ta në gjë, këtej, ti erë dhe bëm, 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 ty s'po e kuptosha mirë. Jo, të vë edhe flamur në okën e Aliberin, po, që të duke të sigur vinë... Ata i kisha qef, ti kisha përbalë, i kisha qef, ata... Që është jashtë? Me ata kisha qef me përbaluar sot, po... Ne po të përgatisim para se të vire ne, a... Tani... Ne jemi në të zemi. Tani... Keni folur, s'keni folur me këta persona?